المتحدة ويقولون أنهم يقولون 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 I shtuam më shumë madhurime, bashkuam më shumë zemra, shkletuam kurani më shumë, shtuam duket dhe visituam gjamin më shumë, e përmëndëm më shumë në një zonë, e përpoqem të jemi më të dashur, më të burt, e më të fartë me një tjetë. Rinia e ardhmja të kombrit, duke mbushur xhamit të zbukurojë akoma më shumë tablon e bukur të këtij muaji. Dhe në fytyra e tyre vërejë ndjeshmëria u shkryer nga kënaqësitë e artit të besimit. Dhe ja ku jemi sot, me lutjen që ky muaj i zbukuruar të ketë rrisuar ndjenjat dhe ndjeshmëritë të larta, të ketë ndryshuar ndërgjegje dhe të ketë lënë në shpirt të xhamit ndjesitë më të bukura e të dhëmbëra. Të ketë lënë të pastra zemra dhe të mundura ego. Sot jemi në një nga ditët ku mëshira e Zotit pasqyron edhe më fort në të gjithë njerëzimit. Jemi në bajramin e madh, festën e gëzimit dhe të lumturisë. Lutjet, adhurimet, sakrificat dhe rikuperimet shpirtërore që përjetuam gjatë Ramazanit na forcojnë e na motivojnë ta shohim festën e këtij bajrami si ditën e shpresave të reja, si ditën e frikuarit dhe solidaritetit me njëri tjetrin, si ditën e rikuperimit të vëllazërisë, miqësisë e dashurisë për njëri tjetrin. Bajrami është simbol i paqes, qetësisë shpirtërore dhe shpresës së arritjes së kënaqësisë së Allahut. Ditët e bajramit janë ditët e gëzimit të përbashkët me familjen, me të afërmit, fëmijët dhe shokët. Nisur nga kjo, bajrami duhet të shërbej për një krijuesi, si pretekt, dashurie, dëshurie, mëshire dhe ndihmëse për të gjitha krijesa. Prandaj, ju urojmë me përzemërsi, gëzuar festën e këtij bajrami, qofshit të gëzuar në familjet tuaja, miqtë dhe të dashurit. Ne ta nisim këtë ditë gëzimin me fjalën më të bukur e më të çmuar, me fjalën e Allahut Kur'anin Familjar. Stojmë hafizin e ndëruar e mështyka për të nalëzuar disa jetë e kuranore. و
qofbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, paqja e Zotit qofbi të, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë ata besimtar dhe besimtare dhe vepërmirë që ndjekin në rrugën e Zotit, rrugën e profetit, rrugën e mirësisë dhe të begatisë dhe të paqes. Të nderuar motra dhe vëllezër, mëngjesi i kësaj dite të bukur është urëzimi një sakrifice 30 paqes e mëshirës, muajin e Ramazanit. Çdo agjërues shprehu gjatë këtij muaji dashurinë dhe besimin e sinqertë e të pakufishëm ndaj Krijuesit të gjithësisë. Ky muaj që sa po mbyllëm ishte një sakrificë sublime, e vetëdijshme besimit dhe ringjalljes shpirtërore e trupore, muaj shumë dimensional. Ramazani simbolizon sakrificën dhe gatishmërinë e besimtarit për të hequr dorë në emër të Zotit, nga veset e zakonet e përditshme për të fisikruar shpirtin e çdo njeriu. Të dashur besimtar, sot është festa e Fitr Bajramit. Në këtë ditë feste të rëndësishme për paqen, ripërtritjen dhe begatinë tuaj shpirtërore, në këtë ditë të veçantë të shprehjes së besimit dhe të një çasti premtimi për të gjithë ju, dëshiroj të shpreh urimet e mia më të mira dhe më të përzente. Le të bëjmë para të festë dhe popullit tonë. Dhe si të tilla, ato janë një garanci e sigurt për të ardhmen e shoqërisë tonë dhe brezave që të vinë pas nesh. Thirrja ime është që të ruajmë me fanatizëm të vlera, sidomos pas këtij muaji kur kemi kalitur virtytet. Njerëzit që kanë humbur durimin, ju bëj thirrje të ndalin agresivitetin, të qetësojnë shpirtrat e tyre, duke u kthyer ka e mbara ka rruga e Zotit të gjithësisë. Mos i prekni gratë, ato janë shpirti bërthamës së shoqërisë, familjes. Secili nga ne e ka detyrë krijimin e një mjedisi të qetë e stabil, në mënyrë që brezat e ardhshëm të krijojnë kushte më të mira për jetë dhe prosperitet në vendin tonë. Dashur vëllezër dhe motra, i bëj thirrje të rinjve, mos e braktisni vendin tonë, ne mundohet të mbijetoj në kushte tepër të dëshira, standarde primitive, kushte jo të denja jetese. Në fund të Ramazanit, agjëruar,